Attends, mais c'est que nous allons avoir une doute de cours de front-end development. Sot, prej orës ka lumen, nëse shofim, kemi fol për disa prej HTML tagave bazik. Kemi fol për strukturën e dokumentit të HTML-it, edhe i kemi përmend tri prej pjesëzave startuese. Njëna ishte ajo kryesoria, HTML, dhe brenda kësaj vendosën gjithë nën taga tjerë. Edhe pastaj kemi folë që brenda headit, gjithë shka që vendosim aty, me një përjashtim e dytë vogla, është ajo që nuk duket në browser, ndërkaq në body, çdo gjë që shkruhet, shfaqet në viewport, në pjesën e dukshme, e na kemi mbrin deri te kjo pikë. Dizajni, me gjatë që kemi bo për gjatë këtyre ditve të para, së pastaj, kur të futemi tek pjesa e bootstrapit e jQuery, duhet mi transformu disa gjona, po ka me qenë qky, nuk është ashtu nëse super fancy, mirë po, ka mjaftushëm elemente për me edit, qysh me i aranzhu HTML tagat, qysh me i stylerat gjithashtu, që është rëndësishme, falenderoj. Edhe qysh me përdor disa prej koncepteve që më duket e kemi përmendë mësimet në faqe, po floats and positioning, që janë shumë të rëndësishme në CSS për elementet e HTML-it. Pastaj çka kemi? Kemi hover states, shumë gjana tjera, cilat kanë më gërshetu për me pru një rezultat tjil. Do këtë faqe e thjesht, mirë po ka elemente komplekse brenda vetës, për me të adhon një përvojt mirë fillt për qysh në tërtohen faqet në web design. Ok, kështu që versa me u familiarizu me qëto, ku jemi të shku, tash na kemi me ndërtu strukturën, për shkak që se cilja dhe faqe ka një strukturë bast që duhet më respektu për me mërin tek pika për taku dizajnin final. Bukur. Atëherë kthehemi te faqja jonë dhe kthehemi në editor për me vazhdu punën. Këto pjesët e orës parë që i kemi bë, me qenë se tash kemi një target, po dhe me shku qëtu, ma këto nuk na duen, sepse tash duemi me e zbërthy vetë vetiu layoutin, qysh ka mu konstruktu që kjo layout. Kur të flasim për një faqe në dizajn, duemi me ndu si kur një loj plani arkitekturial. Në më thënë, cilat janë sub-elementet, nën elementet që duhet më bo bashkë për me të adhonë të kornizën e plot një objekti. Edhe këtu duhet me mendu diçka. Po në është një proces që ta shpe përmendim. Nëse këtemi në faqe, që tu e këmë shumë në X-ray, për shumë dita të tret, nëse u, po në mështë ju bërë në konfuz renditja, ka qenë vëshmi përmend disa për elementeve, me gjatë që kjo, edhe që kjo janë dyja të bashku. Është një link tjetër, një material këto. Ajo që përmendim, unë e metoda për me qarë, dekompozu një design, quat X-ray, i thejmë na, si kur rengene që e bëjmë na. Dhe më thënë, qysh me bo X-ray që design, që na vjen neve prej një dizajneri, nëse veç vetë nuk e kemi dizajnu, zakonisht në zhvillimin e dhe faqeve dhe web aplikacioneve, si të mos për pjesën e frontendit po flasim, për shembull për faqen e Gjezairit, Dritoni e ka bo, ta vlojen, dizajnin, unë e kom bo zhvillimin mrapa. E që kjo komunikim është shumë rëndësishë me qenë në disa parametra mirë kuptimit të qojtë. Në thonë, dizajneri duhet me i njoftë vështërsi që janë teknike në punën e developerit, edhe developeri me ditë qka duhet me pritë, ose qka me i kërkuve dizajnerit për me i dhonë si materiale. Sëpse, në disa raste në dizajn mund është me shku për tej, për mënaj, dizajneri mund është faqë aqë kreativ, sa që me e vështërsu punën e zhvillimit në back-end, për në është ta jonoj for vlerit shtu me të muave, për ndaj, ky komunikim është i rëndësishëm në punë ekipore. A e patet apo se patet vatë dizajnerin, që që më ka qëllu mu, sa është në rëndësi është duhet mu i ndërtu disa kanalet kuptimit edhe mirë kuptimit, që me njoft njani tjetrit vështërsine e profesionet. Për ndaj, kur në vjen një dizajnit tjeli plot, normalisht për posë dizajnit final, dizajneri duhet me dërgu edhe disa që quen ashtu style guides, në fakt, që të regon për shembol qëfar në gjyre ka teksti, qëfar matësie ka, që janë paddingat edhe marginat në përhapsira që duhet me i respektu, që është gutterin mes kënë dyjave, plot detaj tjera që me kohën do t'i familiarizoni edhe do t'i mësoni edhe ju. Prandaj, X-ray me i bo rëngen një dokumenti, do me thonë me i pa cilat jonë pjesët
kryesore që duhemi na me i organizu, për shkak që nëse ju kujtohet ai domi për orës parë. Okej, okay, ç'kjo poshtë, këtu çu shkan më strukturuar ç'kjo hierarki e elementeve të HTML-it, është me rëndësi me i shkruaj si tilla edhe me i grupue në kod. Domethënë kur fillon me shumë editor na këtu, me edit çysh janë, cilat janë krye elementet, cilat janë nën to. Pse? Për shkak që orën e kaluam e kemi thënë se nëse do me zhvendos një grup elementesh në tërësi, e përdorim një prej elementeve që kemi fol, e ajo është elementi div, nëse ju kujtohet. Për shkak që me div arrim disa elemente tjera me i fut brenda një grupi të caktuar, dhe pastaj kur dojmë me i bart që të gjitha këto, A-n edhe IMG-n edhe P-n, nuk shkojmë duke i pozicionu veç e veç, por i japim divit një diçka, që pastaj i zhvendosim ose i stajlerotim që të gjitha në tërësi. Prandaj, edhe tek dizajni jonë, duhemi mi nxjerr disa elemente që janë kryesore dhe pastaj këto të tjera që janë nën to i vendosim në mënyrë graduale. Në web design janë dy teknika që shkëtyn e herit, tash ka avancu browseri, teknologjia shumë, nuk është e thonë me ndjek njëjtën, po më në njëna prej tyre nuk është më shumë relevante dhe me gjitha to mirë është me pas konsiderat. Mirë po janë dy metodologji që i qasemi web designit. Njëna e ka emrin progressive enhancement, tjetra quhet graceful degradation. Qa dhe më thonë njëna dhe qa dhe më thonë tjetra? Progressive enhancement dhe më thonë you start low, fillon me pak, e shkon të ushtu, të shminku, të stylu. Okay? Ndërka që në anën tjetër, graceful degradation, i bije që mund është me shku me qenë super energjika, ambicioz, me i fun styla e me bo shumë të bukur, e me shtu efekte, animacione, elemente, por pasaj duhesh mu këthy në regres, të i pas konsiderat njerës që nuk i kanë noshta browserin verzionin e fundit e që e supporton teknologjin që mund të kesh përdorti në faqën tënde. Në më thënë, që dyja këto metodologi të zhvillimit të vefaqeve në frontend, janë transishme me unjoft si proces, pa në shkalu noi grup caktum të njerëzve cilët nuk mundën noshta me shfletu faqën me teknologjitë dhe me avancimin që e ke përdorti. Na jemi të përdor HTML5, edhe i kemi thonë karakteristika e saj është këtë doctype i sipër që na tregon, edhe jemi të përdor, ose kemi me përdor CSS3, në më thonë këto janë verzionet që jemi të ishpritzu, dhe deri para pak vitesh nuk kanë qenë fully supported, që i bje as verzioni i Chrome-it e as Firefox-it nuk i kanë suportu këto dy gjumë, përshka që kanë qenë shumë brand new. Tashmë janë de facto industry standard edhe na shkrujmë të nko në to, përshka që browserat kanë avancuar shumë. Prandaj, edhe njëherë për me rapirat, janë dy metodologi, progressive enhancement edhe graceful degradation, cilën do prej këtyne, për mënoj, duhen mi pas edhe njën edhe tjetër në konsiderat, në varë tash qyshe shef flowin rrjedhën e zhvillimit tëndë, me cilën jem akomoti, pas taj që ato e shpritëzën. Për shembull, kryesisht na, kërë kemi dizajnin, jemi me shumë entuziazëm, edhe shkojmë të ishtu krejt gjonat, pas taj kur merë me renderu me nëjë browser matë vjetër, fillojnë nësë mu dalë që shi ke bo, edhe atër fillojnë e bo është pelim, du është me shku me pas se cilin browser me targetu në mënyrë individuale, për me i bo mu dok spakut për raporta. Nuk është të thonë me mu dok identik në 100% faqë janë krejt browseret njëjtë, por me i parafruhe spaku organizimin e layoutit, që kjo me ka në anën e majt, pjesa e kontentit, në anën e djath, kolona e sidebarit, e kështu me radhë, këto spaku duhet mu me qenë ashtu si duke në dizajnin e dëshiruar. Okay. Qëshën, ne apliku tash metodën tjetër të zbërthimit të sajtë si programer, që ta që i developera na, e dim që mui me apliku një farë, X-ray, një farë rengeni. Atë rengeni ne bëjna me sy, normal, se s'kemi këtu pajisje rengeni me bo. Po na që anëzjerim është të i dit HTML tagat, e që do t'i përmenim tash në kod editor, na mujmi e mërtu që të farë pjesë kryesore. Për shembull, qa është që kjo? Qa është që kjo? I ndajmë në copë zamat vogla, thamë, për shkak që është ma letë e menagjushme edhe e zhvendosun në tansije tona. Okej, okay, pastaj çka quhet këtë që kjo, e çka quhet vetëm pjesa e majtë kësaj, e pjesa e djathtë e kolonës. E gjana të tilla. Poshtë kemi edhe një footer. Okej, okay, më si të tilla duhen me nda. Tash në HTML para disa vitesh
Qështë kemi bo këto, ka qenë duke i përdorë diva tjeshtë. Këtë pjesën pëfshim në tash, së më duhet. Okej, okay, në para disa vitesh, kemi përdorë diva, edhe kemi shku nëse i thashmë parza, kemi një këtu sipër, dy që kjo, tre kjo, edhe katër një poshtë futeri, i pas kemi katër, kështë kemi bo katër pal diva, okej? Okay? Në thënë, me këto katëra, na pasaj kretë të nën elementet i fusin brenda tyne. Mirë po, me qënë se jemi të fol për HTML 5, HTML 5 që, i asaj bë 3 nëse ju kujtohet pre orës parë, që ka bo, është i ka këtu i pa që developerat e kanë bo shprehimi përdor disa e mërtimet njëta për të që të falë të ndamje seksioneve të njëve faqe. Ata kanë sjell në HTML 5 disa taga 3 të cilive ja u kanë dhonë emrin e faqe, e vetë elementit. Qa po flasim tash? Nëse këshim e pas që të 4 elemente brenda faqës tonë, para disa vitesh, që kemë bona duke shfrytzu atributet e HTML tagave, i kemi nda seksionet duke i dhonë një emërtim. Pa shumë e rëndësimi i dhonë emërtime të cilat e din ose janë semantike. Kur themi semantike, i kemi fjallën që janë meaningful, kanë mana, e din që ka bënë që kësë seksion, që ka bënë që kësë seksion tjetër. Që shë bëjmë një gjatë tilë, nëse ju kujtohet atributet për orës parë, kemë thonë ka një varga atributet që mundemi me i apliku. Njëni prej atributeve dhe dy në fakt që kemi me i përdor vazhdimisht tonë kohën në HTML, është atributi ID edhe një atribut tjetër e ka emrin class. Çto dy atribute përdoren tonë kohën. Do të thonë, këto duhen mi mbajt mend. ID-ja dhe klasa janë emërtime të cilat na nevojiten neve për me ju referencu një elementit caktum. Do të thonë, nëse dojmë me stajlerat që divin, duhet me pas një emën në mënyrë që në CSS ku të shkruajmë pastaj, me mujt me i dhonë me i apliku ato CSS properties. Otherwise, mundesh me apliku style sheet generale, mirë po nuk mundesh me bo pasaj distinction dalim mes njënit elementet dhe njënit tjetër. Që do me thonë nëse i aplikon një style një divit, po par emërtim, kanë me trashëgu me automatizëm edhe krejt diva tjerë. Në është a kjo nuk është domës dëshmërisht dëshira që po e kemi na. Pra ndaj, përmes ID-se dhe style-ave, na mundemi me i dhonë emërtime elementeve, jo vetëm divave, po çdo elementi tjetër, nëse do mi apliku një style ma unik, dhe pastaj në CSS atje, i adresohemi këtyre elementeve dhe mundem i apliku CSS properties. Okej, okay, tash, tham që tuke thonë për shembull në pjesën e parë dizajnit, edhe njëherë, që kjo kishme qenë për neve në web faqe quhet header, dhe me thonë kreu i një faqe. Përndaj me qenë se o header, si shprehi e punës e developerve, ka qenë me i thonë që saj një ID header, pastaj pjesa e dytë e kemi, që kjo pjesa e hero zakonisht quhet, ose must head, cilën do qofë si terminologi që e përdorish, është fine, rekomandimi jem këshu strikt, për gjithë ju këshme qenë që e mërtimet me i bon gjuhën angleze, edhe nëse se dini anglishtën s'ka gojle, është ma e shneqme me i shru anglisht, e mësë me kuptu se sa me shru shqip e me bo heloqe. Duhoni me i dhonë emërtime pjesëve kryesore. Prandaj nëse kthehemi në design, thamë e kemi header, e kemi një must head për çuim çto, është main contenti, edhe poshtë e kemi një footer në fund të faqes atje, si apo duket, çto e bëjna, edhe që është pjesa e footerit. Bukur. Kështu që unë i thonë kësaj dytës ID, must head, edhe sa i themi ID main, edhe sa i themi ID footer. Që kjo ka qenë shprehia që është bo ndamja e strukturave bazë në faqe, pastaj HTML 5-i, ku më të në konsortiumi në HTML 5, tu i pa që kjo shprehi përshfryzohet qa shpesh, ka prunë disa elementit tjere të cilat i zavendësojnë nevojen për mi thonë ID, po në mon nuk kemi nevojnë me shru vetëm ID, e shkrujmë header. Ok? Në më të në që kjo e zavendëson është i njëjti gjo, veç është një lloj divi i transformum në emërtim unik në mënyrë që me evitu nevojën për me referencu si tila, për shkak që ata kanë konstatu që kjo përsëritje ka ndodhur qaq shumë sa që është bëhet de facto standard në mesin e developerëve, edhe kanë thënë hajde t'ju bëjmë një shërbim e t'i bijim gjanat që janë të përsëritshme, le të kenë emërtimet e tyre. Okej. Okay. Must head nuk ka në fakt, veç pjesa e ndamjes, por na çka kemë bë, është me i thonë që saj must headit, headerin me hjek, must headin me e marë, edhe me e fut brenda mainit,
E ta që kemi një main, që e përdorim si ta këto, edhe mas të hedin muna me përfshi brenda mainit. Gjithashtu është një element tjetër që kemi në section, që janë një div gjithashtu, këto e një HTML5 që të përflasim të në kohën, edhe tjetra është pjesa e footerit, e që gjithashtu e kemi një footer, të ndaj nuk na duan idea. Ok? Më thonë, must headit pja lejnë, me qënë se s'ka tag must head, po është një section që është HTML5 tag. Kretë që do që pishofim këtu, janë HTML5 taga. Ok? Më thonë, është ekvivalentja e divave, veç e shfrytëzume si HTML5 emërtim, në mënyrë që me ndajtë në vi me ato që na po dojmë e realizu. Më thonë, që kemë bo këtu, është me e marë që të faqët dizajnit, edhe me i thonë që saj tje veç, që to e kemi fut si must have brenda contentit, për shkak që kam u përsërit, na mund gjitha strukturalisht me i fut nështë në brenda mainit dhe me i da në seksione, cila do mënyrë që mund është me e vo për me i grupu, qëllimin elementeve, është fajn, nuk ka që të ndalion kur zho, për shumë këshë mund me i thonë edhe mainit, hadhe ti këtu, main që tu, edhe main që tu, edhe me i grupu të gjitha, pastaj edhe një seksion tjetër me hapë përpunën me contentit, po është me thonë ID, content. Më thonë, pse i në bona këto ndryshime është mi u të regu që nuk ka një ashtu regull strikt e cila thot duash pa tjetër vetëm qështu. Kretë ideja është me e zbërthy që atë rengen edhe me dit apo ta mundëson ty me bo manipulim edhe grupim të elementeve si pas synimit e që është ardhja deri të shkjo rezultat final. Prandaj, mosu, si ta qoj, mos ja kompleksoni ose vështërsoni vetës të u brengos me këtë strukturim, gjithmonë lënë hapësirën për mu pa me pa, kumë në analizoni kodet e faqeve të ndryshme, mësoni prej kodeve ekzistuese dhe vini tek pjesa e shprehis, ku e ndini vetën komod që okej, që kjo ka formati i duar. Për shkak që nuk ka këtu, që është e one rule fits all, që është një moto, por kretë ideja është apo për shtatët që kjo layout konform vijës së dizajnit që për të nga dëshirojnë me na me realizu. Okej, okay. Une për kundër kësaj, për e këthej dhe njëmë gjenjën para prake, shkak që përdu me i lonë këto të ndame, dhe që po bëj, për në qenë se që kjo faqë që po e shifim këtu, është e tëra e pozicionume në qendër, dhe më thonë, neve duhet me e bua një farloj trike, qysh me i thonë faqës, sa do qovë që është i gjonë dritarja e browserit, ti duhet të tanë kohën me ndajtë në qendër të faqës, sepse by default, nëse ju kujtohet për orës kalume, elementet kanë tendencën me shku drejt të majtës, se kemë thonë, që 00 është pikë pjesa startuese e koordinatës me pjesën e përmatje. Prandaj çtu fillon gjithçka. Nëse nuk i jep style sheeta me i specifiku që jo po duhesh me na në qendër të faqes çtu, atëherë kish më qen vonaj automatikisht browseri nuk di se ti e ke çat qëllim. Prandaj na duhet të apliku trika në CSS specifikisht, e që do të shohim besoj që datë orës sotme, që qysh me i thonë një dizajni që ti e ma ingusht, ose e ki një gjansi caktu me letemi 960 piksel, edhe nëse është dritarja ma e gjonë, ti duesh me ndajtë në qendër të faqës të në herët. Okay? Këto duhet me realizu me disa CSS instrukcione, e që na do të abëjmë sot. Përndaj, për me e bot mushme që komplet faqëja me mushme ndosë në qendër mu, une duhem gjitha këto elemente që i ndam, me i grupu me një element tjetër, e që na po e quim këtu, div, ID wrapper. Ok. Div ID wrapper. Më thonë, që ky wrapperi është përthakusi që na jep mundësi neve me i fut gjitha me një anë, dhe tash na përmes që ti IDs i referencuohemi në CSS, e që do të flasim pas kësaj me njërë për CSS-in, edhe i zhvendosim që të gjitha në njërë një trajqme, pa pas nevoj mi thonë ti shkon qender, pastaj ti shkon qender, pastaj futeri shkon qender, e kështu me radhë, po i themi gjithë divi, shkoni barti elementet, nën elementet që i kitua, barti në qendër. Ok? Good. Për me bo një gjotë til, HTML ekziston një farë tagje që e ka emnin center, po mo nuk ekziston. Për shkak që e kanë hjek në HTML 5, ka ekzistu ma herët, për du me thonë, tash mo nuk është valid. Edhe me këto kemi mujtë me i thonë center, edhe në na pozicionojt gjitha, mirë po kjo nuk është valide, që përshifni nuk po e një editori, e ka në gjyre në pak matë kuqet zbek, nuk është si kur të në gjyre të tagave tjera, dhe shdo ashtë të mjë përmend për informat, por këto mëse përdorni. Pse? Sepse regulli dhe konventa e web dizajnit thot që elementet, nëse ju japim styla, shminka, dojmë i dhonë, ku di unë, zbukurime, në gjyra,
ato nuk i bëjmë në HTML. HTML-i, përgjithësia e HTML-it është me dhënë strukturë dizajnit. Gjithçka që del në anën e fasadës, e dukjes, e pikturimit, e ka përgjithësinë CSS-i. Prandaj rolet duhet më javlon ndamas një anës edhe tjetrës. Okej. Okay. Sipas këtij rregulli që na duhet ta respektojmë tani kohën, veç kemi më i pa formatet e ndryshme të CSS-it që shumë më shkru. Sipas këtij rregulli, na do t'i alon përgjithësinë që ti centrimi CSS-it dhe jo me përdor chat HTML tagin center që ka ekzistuar më parë në HTML 4.0. Dhe në style sheet do t'i themi pozicionona komplet elementin, duke ja dhënë disa parametra që janë të nevojshëm, për shkak që kreç çdo bodë me vendosim brenda, na duhet me i dhënë kornizë, pra si ju kujtohet për orës kaluara. Se kemi thonë elementet kanë measurements, apo kanë një kornizë vetë vetës, kanë gjatësi, gjerësi, padding margin dhe border. Janë këto 5 elemente që japin konstruksionin e plot të një elementi, në gjashëm si që është kodim në element fizik që e kemi në shpi. Hënishi është një lloj tagit i cili sipas disa rregullave të search engine optimization që quhet, duhet më u përdor në një faqe vetëm një herë. Do të thonë nëse shkon te faqja main ku jam na, guxon me e pas vetëm një hëni, për shkak që Google-i kur vjen ajo crawler i Google-it me ta skenu faqen tënde aty, lypën me marr krye titullin, prandaj ai e pret për me bë më optimizuar me faqen, e pret me pas një hëni që tregon se ky është krye titulli, bazohet mbas së saj. H2 e deri në H6 mund me përdor multiple times, nuk ka kurfar pengese, mirë po për shkak të rregullit të search engine optimization, në faqe kryesisht në një krye titull, për shembull nëse kemi design, që kjo është fotografi, mirë po kishme qenë ndoshta titulli kryesor, që është titulli i faqes. Kret të tjerat, këto janë H2 ose H3. Okej, okay, çdo nuk ka një H5 ose H6, e kështu me radhë. Do të thonë, në bazë të prioritetit që ka një heading, një krye titull, na ja japim edhe numrin, a e ka H1 apo H6. Qa është më rëndësi me ditë është që edhe nëse e ki H6 me CSS mund është me bo më uduk si kur H1, sepse CSS-i e transformon, është një loj magjie që i aplikohet elementeve dhe i andryshon gjendjen e tyne, prandaj mund është me i transformu si tila. Po na pi themi që saj HTML, kudjene, front, end, ose adhe të bëna shtu një për momentin, Akademia Gjozairi, Akademia. Okej, okay? Vesa për me pa një element në faqe, ja ku na doli, edhe që tu përbëjmë një content, themi një ID, hajde. Okej, okay? Shqive shka bënë edhe njërë, me përsërit, shtu e shtuva një tarab, edhe shtuva emnin content, se pasan shku ID, edhe kur i thamë tabune, që kjo emet abbreviation që pëtheni, është e instalumë automatikisht në VS Code, ky ta zgjanon kodin. Në dhe në emeti është një plugin që të mundëson me ditë që ajma se paske përdor tarabti, e taraba është simbolika e ID-s në CSS, që dhe të qofi ma vonë, pjesën e dytë orës, atër ky po sugjeron që përdo me e bo një div by default, se thamë divi është elementi standard ashtu për grupime të gjanave, ky po ma ekspandon mu në automatizëm kënë pjesën e kodit, që unë i kurseva vetit me i shkru, ku di unë, një 10 karaktere në shtar, pa nevoj. Në i qëto gjana, do një mikëshyrë, mu familiarizu me to, sepse ju pështojnë shumë sekonda që ndryshe këshën me i shpenzu, në shtar veshtë të shkru gjanat për sëriqme. Ok, kështu të pjesa e IDs, contentit, në api theme qëto ka me pas këtu vjen për mbajtja. Whatever, është mi pa disa elemente. Bukur. Në më thonë, contenti për nashko në anën e majt, është full, sepse divat kemi thonë janë block level elements, edhe hederat janë gjithashtu të njëjta, maini po ashtu, footeri po ashtu. Kreç këtu kemi block level element, deri këtu që përdorëm. Mirë po, që përshojmë janë që janë të rënditme në anën e majt, dhe nuk janë të centrume që shpodojmë na. Pra ndaj na duhemi me paracaktu disa kushte. Një, mu dakordhu se qa është gjatësia, width-i, ishtë që saj përmbajtje. Për shembull, nëse po e tërheki une këtë shigjetën, po shofim që këtu jemi 618, po nuk është reale kjo, na dhe të shkojmë diku verzionin 960, po mduket, të faqës që me e pa të gjithju, janë disa gjansi të quj standarde kushtimisht, 960, 1170 me bootstrap, që da shofim mas një 2-3 ore, e kështë më radhë, sa është më rëndësia e punë, më rëndësia është që është gjansia që po duhet ty, në më rëndësia e dizajnit, cilat është gjansia, nuk është të thanë me indajt në vipa tjetër, rregullit, sepse ka faqe që shkojnë full width, mbushin komplet hapësirën,
ka faqe që janë vetëm të centrirat me shkëmbë dizajnin këtu na. Okej. Okay. Prandaj na duhet të determinu çfarë është ajo gjatësi, po supozojmë që është 960. Okej, okay? Dhe kemi më thon, për më shumë më i thon centriratu, duhet më i ditë çdo far para kushte. Një është gjatësin, po tham po dakordohemi në 960 dhe dy më aplikua dhe disa trika në CSS që na e mundson neve përmbajtja më në ardhmë në qendër të faqes në çet hapësirë diku. Okej. Okay. Çfarë është CSS-i? Është gjuha e dytë që kem thon prej tre gjuhëve që i ndjek ky i një browseri, HTML-i, CSS-i dhe JavaScript-i, ajo është pjesë e engine-ave e motorit që e ka brenda browseri për me ditë me e renderuar. Kem thonë të ky inspect elementi poshtë, developer tools, ona e djathtë i shohim kret style guide që janë, ona e style properties, për se cilën që klikojmë ka diçka të aplikume për user agentit, që është browseri, edhe tjera që kemi apliku na vetë. Prandaj CSS-i ka një form që e merë emërtimin, qoftë përmes ID-s ose klasës, përmes tagut drejt edhe pastaj merr properties. Do na ta shohim ja parën. Mënyra që shmundim me shkruaj CSS është tre mënyra, okay? Do t'i bëjmë dy të parat, që tash për me për ta kuqet pjesë të parë të part orës dhe pastaj do të shohim mënyrën ideale që duhet të mëshkruaj CSS. Okay? Ajo është formati strict. Gjitha këto tjerat janë të mundshme, ka raste kur aplikohen natyrisht. Mirë po, për me shkru shumë shumë CSS, është formati i tretë që do të shohim në pjesën e dytë. Edhe një herë ta bëjmë një përmbylljen çet aspektin e tagave, domethënë kemi një wrapper sepse po thojmë tërësia në site designit po na përcakton që po dojmë të zhvendosim gjithë elementet në qendër të faqes. Atëherë i dham një emërtim përmes cilës na kemi më referencu. ID-ja dhe klasa, dy për këtyn elementeve që i përmendëm, më referencu elementeve në CSS. Nuk kanë kur far kuptimi tjetër, po në CSS edhe në JavaScript nëse dojmë ju ças një elementi duhet me pas një emërtim. Prandaj tagu edhe klas ID-ja edhe klasa janë atributet të tagut përmes cilës na mundemi me ditë që ai po na duhet me thirr çto, e t'i japim çet style ose ta manipulojmë në mënyrë të caktuar me kështu radh. Ka mundësi mi shkruaj dyat në një element, varësisht prej nevojës, ka mundësi me pas vetëm njënën, it's fine. Një dallim që duhet me mbajt mend, ndoshta për këtë pjesë është që ID-ja ka prioritet. Kur flasim për prioritet, është fjala nëse e ki një element me ID që ka emrin wrapper edhe me class wrapper, prioriteti në style sheet e merr çajo që e ka ID-n. Donë na po i lëm ID-n edhe style sheet po të më shkruaj pak vetëm sa për më pozicionuar çet pjesë në qendër të faqes. Okej, okay, CSS-in ta mund më shkruaj në tre mënyra. Njëna është inline CSS më shkruaj. Inline CSS, do të thonë më bën një atribut që e ka emrin style, e që mundemi me apliku që të gjithë elementeve këto. Kjo është mënyra në raste përjashtume kur s'po mundesh me editu style sheet-in e po duhet me i dhonë në e farë filtra, atëhere e praktikojmë style CSS-in në brenda elementit. Por, është e pashëndetshme me bo kështu për shkak që imagino një situatë kur i kini a 10 HTML file-a për posë indeksit. Na për momentin e kemi veç indeksin. Po një faqe reale ka më shumë se kaq, domethënë ka një about, ka një contact, ka një ku diun gallery page. Dhe tash ti i ke dhon wrapperave style-an secilën. Po nesër në një ditë bukur pranverore je çu me inspirimin që o as po pëlqen style-a që ja ke dhon, e duhesh më shkumë ndryshu. Tash duhesh më shku në 4 vende apo në 10 vende me e bën ndryshimin e njëjtë, e është goxha e bezdishme dhe e mundimshme një gjë e tillë. Prandaj kjo aplikohet në rastet përjashtume, kur duhesh patjetër detyrohesh me bën një gjë të tillë përkohësisht sa për me kry punën, otherwise nuk është metoda që praktikojmë na. Prandaj këtu mundim me shku style dhe mi thon kësaj, ku diun e width 960 pixel. Okej, okay? Pja përcaktojmë width-in kësaj faqes. Tash u bëna një refresh. Okej? Okay? Do të thon protokolli është në margjina, padding është e gjelbërta, border si e verdh, edhe përmbajtja brenda saj. Ngjashëm edhe këtu në ngjau kjo. Por, për me i dashtë me i thonë që saj pozicionohu në qendrë, se kjo akoma po në rrinë në anën e majtë, qa du me bona, është me i thonë të qky style-i, me qënë se jemi të shku në style akoma, me e vazhdu që tu, CSS properties më barajnë me pikë presje, nëse kemi me vazhdu prej property tjera, tjera në parë nuk e shkrujta unë, për shkak që veç njoha e patëm, po kur kemi me vazhdu tjera, du me bo pikë presje me terminu një anën prej tjetrës, është mënyra që është browseri e di që aty po mbaron një CSS property edhe vlera e saj. Kështu tash,
Me qenë se folëm që margjina në anën e djathë shrye ka marrë këtë hapsirën, na duhemi me i thonë këtë që ti raperit, merë qëtë margjina dhe ndaje në mënyrë proporcionale mes dy anëve, jo vetëm në anën e djathë, dhe atëherë ai na jep neve mesin e artë që po e synaj. Që që i themi qëtu, margjin është property tjetër, dhe mësu ashtu intimidoni prej CSS-it dhe kësaj që u bodë i thash, keme pas tash edhe mundësin edhe pyetje përgjigjeve, por gradualisht memorizohen gjonat e CSS-in. Në më thonë, margin, na përdojmë ja dhonë dy vlera. Vlerën poshtë dhe lartë, që është top edhe bottom, i themi 0, mësë na e hapsë margin poshtë dhe larti, dhe në djath dhe të majtë, që o vlera e tjetër, në njërë automatike. Në më thonë, 0 edhe a auto. Ok? Në më thonë, që i thamë këtu, i thamë, qëti elementi wrapper, i aplikohet vetëm këti në këtë rast, pi ajafim një style, që është për CSS-in, atributi, e bi themi within, gjansin e ki 960, dhe tek margina, që ishte pjesa e portokallt këtu, ok, marginën, poshtë dhe lartë, që janë dy vlera, e ki 0, më dhënë prek në top në viewportit, edhe në bottom, sa ti e gjansi, gjatësi në fakt, edhe djath dhe të majtë, provo me e po një loj proporcionalitetin mes në domis sa apsirës së mbetur. Më thonë nëse e ki, që të pjesën e portokallt për momentin, këtë june, 600 piksela, ana 300 në të majtë edhe 300 në djallë. Ok, këtë ja bëna me autën, ja lëmë browserit, me e kalkulu edhe me determinu një gjo të tjilë. Ok, që ja bëjmë save, këtëmi në browser, nëse ja bëjmë refresh tash, duhet me na dalë komplet e që në të rrat me divi. Aba, ok, dhe që që ndodhe tani, kemi dy margjina proporcionalisht ndome në anën e majtë portokall, në anën e djallë portokall, dhe kret dizajni i faqës, layouti në ka ardhë, në qendër ashtu si që kemi design ose ku posunojmë me mbrin eventually. Në vëdhëm, kjo është metoda e shkrumjes së CSS-it, metoda nëmër 1, e që thash a lejohet në rastet jashtë zakonshme, kur përkosisht për duesh me bo një ndryshim në vend, veç që pas taj ma vonë kime e largu prej këtujt, për shkak që editimi është shumë i mërzitëshem nëse kime editu njëtën style në 10 fajla. Prandaj CSS-in e dur, kemi me shumë në fajl të vetë. Kështu që, kjo kje pjesa e parë, folën dhe i thash për style sheet-in, edhe tham në një HTML dokument, për me dashtë me apliku të farë korniza në style sheet, mundi me i bo në tri mënyra. Njëna është inline CSS vetëm e pon, e dyta është formati embedded CSS, që quhet embedded styles, në fakt, jo CSS, po embedded styles. Për shkak që CSS është emri i teknologjisë, që mundëson me i apliku style e HTML tagave, ndërkaq, style i është tagu edhe si atribut, po edhe si tag që përshohim tash. Tham që kjo lejohet në inline, por është pak sa e sikletshme për mirëmbajtje afatgjate të faqës, se përmendëm ilustrimin kur në rast që i ki 10 HTML fajla, e duesh me shku me ndryshu që të pastaj, po do me e rrit me bo 961 within, për shembul, duesh me shku në 10 vende me bo ndryshimin e njëtë, ndaj nuk është për të shnetshme. Qa mu me bona, edhe plus që për posa saj në fakt edhe e bon shumë karmashin shkrimin e CSS-it me HTML, nuk o fort bukur, nuk o lejt e lezushme, imaginohem kur jonë matë gjata ki ma shumë HTML kod, edhe style anë to bëhet helashe situata. Pra ndaj këto nuk e lejmë këtu, vesh me edit me mbajt men, cilat jonë mënyrat që i kemi në dispozicion, na kishe mujtë nështë ta me avancu për një hap në këtë rast, për me shku drejt hapit final që është mënyrat që kemi me shkru edhe na CSS-in. Okay, e dyta është me përdorë embedded styles. Embedded styles, për dallim prej inline stylesave, është që vinë në pjesën e headit. Headi, nëse ju kujtohet, kemi thonë që nuk duket në browser, për shkak që janë pjesë që ka të bëjë më shumë me dhënat e çesaj, çati dokumentit e HTML-it, mundesh me thirr CSS-a, JavaScript-a, meta tagat, që si kemi përmendur detajeve që kemi parë disa prej tyre. Okay, edhe këtu e kemi një tag që e kemi në style, i cili na mundëson me shkru qatë CSS-in që e dhamë brendësi të inline style-it, na me e vendos këto. Ok? Që ta shtu ma nuk na duan qëto. Shtu pi themi type text CSS. Ok? Dhe tash, që ti text CSS-it, na duemi mi referencu në sajet e emërtimeve që i përmendëm në pjesën e partë orës, që i kemë bo me ID ose me klas, pas nga bo me klas asë nga, për temi qëtu një klas site name, ose site title, për temi, ok? Kja japim emrin,
i thash edhe një herë, e përsëris prapë, se mënoj, sa herë sho dikon të shkru ship, variabla, emërtime, klasa, nga një grup indesh vdes brenda meje, gjuha e teknologjisë është anglishtja, edhe respektojeni si konvent, se nuk ka kurrë më unintuitive se sa me i shkru në gjuhë shqipe variablat edhe emërtimet e gjanave. Prandaj stick to the rule, të bën ty më të vyshëm in the long run, tash mundesh mos më dok e mos më ia dit vlerën, po për gjatë viteve profesion, ki më pa sa e arsyeshme ka qenë një vendim i tillë me respektu. Okej. Okay. Me qenë se i kem thonë rapperit, me divit kryesor i kem thonë ID rapper, na po dojmë njëtin gjami abo, sepse tash e kem hub veç saj dhe në ndej. Okej. Okay. Po dojmë njëtin situat me këthy përmes që ti far embedded style-it. Qysh mund me e bo këto? Nësi ju kujtohet kur e përdora emetin ma përpara, për me e generu një div, me ID, content, në pjesën e poshtëme, edhe këtu, në CSS edhe në JavaScript, kur dojmë ju referencu brenda domit, elementeve, domi e dini prej orës parë, document object model, është kreta e pjesa që të duket këtu. Prandaj për më ju referencu elementeve që i kemi këtu, në CSS edhe në JavaScript përdorim simbolikat që janë të njoftuna prej browserit edhe prej standardit vetëreces, për më ju qasë që të një elementeve dhe me bo pasaj qapë dhe me to, një vëdhën style ose një manipulu me JavaScript. Prandaj edhe këtu, për më ju referencu divit me emërtimin ID wrapper, na e përdorim tarabën edhe i themi wrapper, ok, që kjo është CSS për shkrujnë tash, edhe ka, ok, dhe më thëmë përdorim wrapper edhe në CSS, ok, japim wrap edhe njerë, se përdorim për grupit, që kjo ka qenë gabimi që sushtë ndalë edhe pse ja bëna në ndalë zoomit, së duhet me borëve tjera që me, ju, me pas nevoj me ju aprovu se cilit kush në zënë vendet, në zënë vendet. Okej, okay, edhe njerë. Atëherë, prej këtu, po e vdojmë me ju qasë që ti divit, si tërsi, edhe me i thonë në style sheet, me adhonë që ato vlerët që i patëm në inline style. E japim qasjen me ID wrapper, edhe që kjo taraba është emërtim për ID, në më thënë që kjo tarab është ID, klasa e ka pikën, dhe të shofim edhe me klasë. Së pari të përmbyllim qëto, që bitëm, i hapim klapat gjartënore, edhe i themi, ja aplikojmë stylin që ja dhamë parë za ndej. Vesh tash kemi mundësi pak ma bukur, me i pa ma shumë këto elemente, okay? Edhe muj me vrejt, dhe me ke kemi një kod ma mirë të organizumë, nuk është me një resht, ashtu i mundimshëm për me e ndjek, por e kemi të ndonë prej saj, edhe i dim që jemi në bazën e një. Që që për themi këtu? Për themi, shife një rapper e tipit ID, gjenje gjithu në kod, nuk për e specifikojmë sakt, në CSS është një koncept që quat specificity. Specificity, do me thonë, sa specifik për e përshkruun CSS e mërtimin, për me dit ku me e gjithë ti, qëre, selector specificity është 100. Do me thonë, prioriteti jo high class, për shkak që thamë, prioritet kanë ideat over classes. Hala për me rritë këto, mundëm i thona div rapper. Okay? Qire një div që ka ID në rapper edhe aplikoje që të farë CSS properties. Krejt ajo që e bonëm këtu brenda në styles, veç me një format ma të strukturu, ma bukur dhe ma të lezushëm për synë. Okay. Këto s'kemi nevoj, në fakt, se pe edhim që një rapper e kemi, it's fine, veç me edhit ju që mundën e mja përsaktu edhe tagun si parashtes në fakt, për mi thonë shive që të gjema diku brenda kodit. Ok? Që nga pëllim qështu, edhe tash du të më nga u këty faqja në gjendin ku e kishim, veç që e kemi nëzjerë prej inline style-it, si esesin, e kemi bartë në embedded style, akoma brenda dokumentit jemi, nuk i kemi pështu vetë vetës atë bezdin e ditë nevojës për editim në dhëtë fajla nëse nesër pas nesër dojmë me ndryshu gjendjen, por e kemi bo pak ma të lexueshëm për momentin. Dhe kjo është metoda e dytë, më thonë, inline CSS përmendëm, embedded, është që kjo që përshovim, dhe pas pak në të shofim edhe formatin e tretë. Ok, vesh të konfirmojmë që përna lexohet, që kjo në regull, edhe faqja është ok, këthejemi në browser, bëjmë respect, refresh, jo respect, edhe u këthim në gjendjen para prake ku kishim, është gjithë shkajtë centrirat me prap, auto marginat janë apliku, edhe we are
in a much better state. Që kjo metoda e dytë, tashmë qënë se ja dham qëtu style site-it, dhe të shumë veç edhe një ndryshim shtes në CSS, për me mujtë sa me i pa diferencen, tham taraba është simboli që përdorët për referencim të ID-ve, nëse këshme pas mjë referencu contentit, po di une muna mi thonë qëtu content, ok, e këshme ju qasta që vetëm kësa IP-s ku po është, e pasaj must headit në gjashëm e këshme ratë. Ok, dhe më thonë, ID-t e kanë një regull, që ndoshta se këmë përmend parza, regulli thot që a duash vetëm një elementi me emërtuar me chat ID vetëm një herë. Çfarë do të thonë kjo? Kjo do të thonë që ta pastrojmë kështu, nëse kemi një div ID wrapper, është e ndaluar me bëu edhe një div ID wrapper. Oh my god, më shkëlqen. Okay. Edhe një herë me bëu div ose jo div, po patjetër po edhe ku diun main ID wrapper. Do të thonë ndalohet nëse një herë jep një element i një ID, vetëm ai element guxon me pas ID-n me çat emërtim. Nuk bën me pas edhe elemente tjera. Për klasa në anën tjetër është e kundërta, me një style mundesh më apliku a plot klasave. Për shembull, çfarë do bëjmë një elaborim të tillë. Çfarë që i tham site title, le të themi, section title, ja ndrojmë emrin, që le të jetë më generic, jo vetëm site title. Edhe çtu po e bëjmë edhe një, që është H2 tash, gjithashtu po jemi klasën section title. Dhe welcome aboard. Okay? Tash po dëmë ju qas që të një klasave për mi style i ratë që të dyja. Imaginoni me inline, ka që ndasht kodin e njejt me shkru që të me style, disa her me përsërit, edhe për të dyja nëse dëmë i style i ratë që të dyja shto në gjashëm. Taraba është për ID, klasave me pik. Që i themi section title, okay? Dhe tash po dëmë ju dhonë qëtyne disa qësaj Akademia Gjizairi edhe Welcome Aboardit, më ju dhonë ca karakteristikat njëjta të dyjave, me qënë se ju kemi dhonë edhe emërtimin e një. Themi font weight e para, ja font weight në fakt, font family, ok, sans serif, veç mi andru, që kjo serif është fonti që i ka këto vegzat në qyshe, kretë që kjo është serif, Times New Roman është fonti maj famshëm ndër shqiptarë, për shkak që default e kryesisht në Word-at e versioneve të mëhershme. Na vi themi serif bonu, bonu është më më i smooth, thjesht ashtu me spica. I themi color me ngjyrën e portokallit që e morëm veçandej, shive në VS Code, mundesh me kliku ndonjë këtu me CTRL. Shohim. Jo, yes, s'von. Ah, çfarë mundesh me marr, po duket ngjyrën më ndryshon. Po nuk po di unë se përdori. Okej. Okay. Ah, u hap. Hajde. A, ah, vëdhët me nëjtë për mi. Yes, mundë me pikerat për këtë i në gjyë. Ok, që janë rëmë fontin, i thamë seri familjen, kolorin, për javën portokal, edhe për themi një text decoration, underline. Ok, dhe thamë, dhëtë me nëjtë neve, me në ndryshu fontin, default me marë që e ka sistemi operativ serifin, sansin, në gjyëm jadën portokal, text decoration, underline. Let's see. Ok, Ek, me një CSS që e shkrujton, i aplikum të dy elementeve style sheetin e njëjtë. Ta shmatësit janë të ndryshme, për shkak që hënishi është default e ka aplikimin që aje browseri, matësit e ka 32 piksela, kjo ka 24 piksela. Në më thonë, na mujmë edhe matësit të shmjarë i shkru, dhe temi përdojmë me i bo ka 40 piksela të dyjetë. Ok, shi temi një FZ, font size, 40 piksela. Ok, në këtë hënishin edhe dyshin i bëm tash mu trajtu njëjt, pse thamë nëse ju kujtohet parza, që me CSS mundemi me i transformu elementet nga forma fillestare që kanë browser by default, na me i apliku stylat si pas nevojave tona. Prandaj mundet me bëm mashtrim optik, që hënishin ose hëgjashin me bëm u dokë si hënish edhe anasjeltës tjetra. Okej. Okay. Dhe më thënë, po na zgjanohet faili, po na po shtohet propertisat e CSS-it, po fillon me u zgjanu, jemi tu u zhyt më në detaje në CSS dhe elementeve tash pi u çasemi, pi u japim shminka, pi u japim styla prej distancës, edhe kemi mundësi me pa fleksibilitetin që ofron në fakt bartja prej inline styles në një embedded. E tash kjo ke formati i dytë i shkrimit të CSS-it brenda një HTML dokumenti, por
akoma nuk na jep atë far full flexibility që na po e synojmë, për shkak që kemi thonë që ideja e shkrimit kodit në mënyrën më të mirë është më së pari në rend parë për neve e më e levërdishme, e pastaj edhe për njerëz tjerë që mund të qenë duke punu me neve së bashku në një projekt të caktuar. Në mënyrë e parë inline styles, mënyra e dytë embedded styles. Nga Angela edhe mënyra e tretë e që është finalja edhe mënyra e duhur që shna shkrujmë CSS, ajo është external style sheet. External style sheet është nxjerrja e kret CSS-it prej HTML-it, sepse i kanë përgjësit e ndome, njona e ka një pun, tjetra një përgjësit, tjetra e ka një përgjësit tjetër, dhe si tjilë edhe na dumi mi ilon që shi kanë qashtu detyrat, se cilë e me nejtë në hapsirën e vetë. Që shmi me bo një gjotë tjilë, është me e bartë kret që të farë style sheet-it që e përdorëm dhe i tash këtu, në një file eksternal, dhe pastaj atë file në eksternal me e thirë brenda këti HTML dokumenti. Që që nëse dojmë me bo modifikime në tardmen në style sheet, shkojmë dhe editojmë në style sheet, nuk e prekim HTML dokumentin për me dash për bo ndryshim në dukje. HTML i prekët vetëm kur kemi nevoj me transmit ndryshu diçka në strukturë. Në më dhënë, në salë këti regulli, i ndajmë përgjithësit e fajlave në sajtë të teknologjisë që i përkasim. Ok, që shmëjnë me bo ato, me pa dhe formatin e tretë të CSS-it, është me të direktoria, nëse ju kujtohet prej orës kalume, unë i kumë strukturu një direktorin, një kemë bo images për imidja, dy tjera i kumë kryu veç para kohë, një për CSS edhe tjetën për JavaScript, edhe në root i kemi HTML file-at tonë. Ok? Që tash të CSS directory, unë e bëdu mi thonë, kryoma një file, një new file qëtu, edhe pja ja pi memrin, styles, hajde, style.css. Ok? Enter. Që kjo është style sheet file-i, që na bëdujmë kretë qëtë pjesën e CSS-it shkrujtëm, me e bartë këtu, edhe kënejna me elon hapsiren e pashtë për që atës që është e dedikume, që është struktura e dokumentacionit. Shqip, po e selektem kretë qëto, po e bëjmë cut, edhe po vim këndej, edhe po e bëjmë paste, ctrl x në fakt të une, ctrl për andejna, mu ndovë se kini ki stroka tjerë. Dhe kjo pjesa më nuk në duhet, naturisht, se tash e kemi pru dokumentin kënej. Tash andejna ka hub style sheet-i, po na duhet neve edhe një element me e bo, e që është me linkue qatë farë dokumentin në faqën tonë. Ok, që po këthemi andej, me HTML për me në dhonë mund shme qëtë bashkërënditje të në dy fajlëve, është një element që kemi në link, ok, e cili i përdorë disa atribute, njën atribut që është i të mëzdoshme, është rally, edhe me i thonë style sheet, për kalëzim që relevanca që ti farë linku që po e marim nga jashna, është style sheet, e dyta është me i thonë typing, si ku që ja këmë parza, text, slash CSS, dhe e fundit krejt, elementi me i tërgu ku është që këj file, që po dhe me e thirna, e për më në e dhonë, që janë një njëtë, e është hrefi, për që di nuk është sërëtësë si të fotografia, po është href, si në anchor tag. Që që ta që kemi direktorin në këndej rruti, është index.html e jonë, në brenda direktorisë kemi CSS, e brenda saj është file style.css. Prandaj, prej orës kalume, duhet një mbajt mend punën me manipulimit me shtege, me patha, në une vi thamë CSS, që është direktoria, ja dhe VS Code për ma bën autopopulate, thë, i thëmë enter, po, për na duhet file style.css, please. Edhe në fund e mbyllim. Kjo është një self-closing tag linku, që kur që shion të meta, edhe kjo është self-closing tag, e cili në vyllet vetë vetës, s'ka nevoj me i thonë qëtu edhe njërë link-link. Ok? Qëtu nuk kemi nevoj me i thonë, se vides për të edhe editori. Kemi përmend self-closing tagat në orën e kalume. Ok, nëse qëtu jemi në regull, dhe gjithë qka kemi lidhë mirë, shtegu në kemi ok, tipin i kemi thonë text CSS, edhe kënina i kemi relevancën që është style sheet, për kalëzim brofësirit, na do të duhemi mësë me hup gjenjen që kishin para prakish, për shkak që tash, browseri, spari, që shlizot e HTML dokumenti, me qënë se kemi thonë është ajo hierarkia e domit, ka mu gjeneru që kjo në dom, pasaj vjen elementi i parë, brenda kësa i interpretohen qëto që jënë brenda këtu, tek pasaj fillon e lezot body, nësaroni, që kjo është
ajo top down waterfall-i që ndodh brenda një HTML dokumenti. Prandaj CSS-i i paraprin krijimit të HTML tagave në viewport në browser andaj. Prandaj gjithmonë vendoset në head, në pjesën më të lartë të HTML dokumentit, sepse ashtu ka mu lexuar. Do të thonë browseri çfarë bën këtë rast, nëse jemi të marr prej ndaj faqeve të internetit, e shkarkon që të file në style CSS, edhe pastaj locally sa tu i gjeneru taga tjerë, i aplikon stylin që veç se e ka lexuar. Okay? Ata zhvojmë save, këthemi në browser, nëse everything is okay, refreshi, s'na e ndryshoj gjendje në aspak, veç që tash kemi kryu avantajin, që nëse dojmë me bo në edifikim, për shambull mu kanë bo bajet në gjyra portokal, do dhe me kalu në gjyrë të kaltër, mua nuk editojmë që tu dna, nuk e prekim strukturën, por këthemi të styli, edhe shumë thjesht që tu i themi, këtë june, amën në gjyrë sky blue. Ok? Këthemi në faqe, ndryshon gjyra. Kjo është formati i tret dhe i duhuri, i rekomandumi, se qysh duhen me shku CSS-in në një file eksternal, ku i përket vendit vend. Më thonë, ekstenzioni është .css, emërtimin mund më adhonë qysh duhesh, style, ose main, ose whatever, është generik, ajo është qështje e lirë, dhe, qa ke important, ke që këfar link tagu i cili, relevancën, për na e përcakton të një dokument eksternal, i tipit style sheet, që na përde me e thirë në faqet ton, për me i apliku stylat e caktuam elementeve këndej. Në më thonë, i pa më tri mënyra të shkrimit të CSS-it dhe të lidhje së tyne me një HTML dokument, një ke inline styles, dy ke embedded në pjesën e epërme, në është me qënë se këmë javëdhon këto farë materialet, për e lejmë qëtu type text CSS, për i lëmë si komente, të HTML-it, që kemë përmend komente në duket për orës kalume, nëse zga bëj, edhe një style këtu s'pe i lom, se na e prishën aty së mundëm i dhonë komend. Ok, kështë që embedded CSS, external, që ja bëjmë një komend qëtu për informacion, external style sheet, ok, që bëjmë një komend tjetër, embedded style sheet. Good, edhe një kështu inline style sheet, me atë farë style atributin që i thamë, që të pas mundëm e bo komend nga atributit se prishet e shtimelit.